Publikohet video e parë ku kryeministri Gruevski dhe lideri opozitar Zaev flasin se nga janë siguruar materialet për bombat. Biseda, si shihet në video, zhvillohet në kabinetin qeveritar të kryeministrit Gruevski, ndërsa sipas medjave lideri i LSDM-s Zaev në bisedë është duke shantazhuar dhe kërcënuar Gruevskin se posedon të ashtuquajturat bombat që kanë të bëjnë me dëshminë dhe materiale skandaloze gjatë pushtetit të tij. Në videon për disa sekonda shihet se si Gruevski dhe Zaev diskutojnë për materialet, për të cilat thuhet se janë siguruar nga të huajt, duke nënkuptuar shërbimet huaja, por biseda nuk qartësohet deri në fund, ndërsa ajo që është evidente, shihet se si Gruevski insiston duke pyetur Zaevin se nga kush i ka siguruar këto video materiale apo materiale të tjera. Për ditësh në Maqedoni ka nisur një acarim i madh në lidhje me këto video, ndërmjet kryeministrit dhe liderit të opozitës.